Nga një ambient i provizuar si zyra e kryeministrit të zgjedhur brenda në Partinë Socialiste, sekretari për programin Ilir Beqaj ka bërë thirrje ministrisë së financave të bëjë publik treguesit fiskal sipas të buxhetit të konsoliduar për 6 muajt e parë të vitit. Me legitimitetin dhe autoritetin që buron nga vota e 1 milion shqiptarëve që kanë votuar për qeverinë e koalicionit, i kërkojmë ministrisë së financave si ministri që ka përgjegjësinë jo thjesht morale, por edhe ligjore të kujdestarisë mbi financat e shtetit shqiptar, që deri në betimin e qeverisë së re të bëjë publike sa më parë treguesit fiskal sipas buxhetit të konsoliduar për 6 muajt e parë të vitit, të ushtrojë detyrat ligjore në administrimin e mbledhjes së detyrimeve tatimore dhe doganore, të ndërpresë çdo lloj negociate në vijim për kontrata e projektet me financues të ndryshëm që rrisin borxhin e jashtëm të Shqipërisë, të garantojë që në periudhën 12 deri 30 korrik të këtij viti, gjatësirës do të bëhet upgrade i sistemit automatik të thesarit, të garantohen pagesat e ndihmës ekonomike, pagesat e përfitimeve të personave me aftësi të kufizuar, pagesat e pensioneve dhe pagesat e rrogave. Sipas Beqës, situata financiare në Shqipëri është e vështirë. Vetëm në 6 muajt e parë të vitit, qeveria në ikje ka ezauruar plot 90% të deficitit buxhetor vjetor. Deklarata e sekretarit për programin Ilir Beqa nga zyra e kryeministrit të zgjedhur ishte si pari një komunikimi sistematik të deputetëve të Partisë Socialiste lidhur me çështjet e financave. Kjo iniciativë u paralajmërua një ditë më parë nga kryesocialisti Edi Rama.